السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفرن ريم صلوات ذا سلامة بين أميري صلى الله عليه وسلم ندري. نكت بروسي من جيسي دوا تنداي مليون ين ماتيماتيك اتلا فاتك سيشت شميتسس بي بسيمتار و براكتيكانت ودل بي منجس ذا ومونغون كي سواب إمان أتورن يتن دورا. Një matematikë e cila e nxjerr në shesh sa humbin ata njerëz që nuk i rinë gati faljes së suneteve të rregullta gjatë vitës. Për shkak të angazhimeve, për shkak punës, për shkak muhabetit, për shkak prekupimeve të ndryshme, ama humbin shumë. Një besimtar i cili e fal farzin, ama nuk i fal sunetet e rregullta gjatë ditës. Cëtë janë sunetet e regullta? Sunetet e regullta janë 12 recate sunet që falen gjatë ditës, për të cilat për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem ka thonë, janë 2 recate sunet sabahut, 4 recate e para sunet të drekës, 2 recate e fundit sunet e drekës, tani këto janë 2, 4, 6, 2, 8, 2 recate e fundit të namazit të akshamit, 10, dhe dy recitatet sunet pas fazit të yatsis 12. Do 12 recitate sunet të rregullta me i fal besimtari brenda një vitit i bën 4320 recitate. Do nëse ti i fal rregullisht çdo ditë sunetet e rregullta të namazit i ki me vete, i ki të regjistruar me plus 4320 recitate. Shteja kësaj nëse e falë regullisht çdo ditë namazin e vitrit, a pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur nuk e kalon namazin e vitrit, në qoftë se smundesh më shumë spaku një recat, 365 ditë nga një recat, janë 365 recate. Shteja edhe 4320 sunet regullta, shteja edhe 2 recate namaz duha, që nëse i falë regullisht besimtari nga dy recate namaz duha i bën 730 recate. 4320 plus 365 plus 730 bën 5415 recate. Kaç humb nëse dikush pi besimtarve e vendos që veç farzin me fal. Edhe kur mos më angazhu vetëm me sunet, sepse ato janë sunet, nuk e kena detyrë dhe obligim. Fakt është nuk e ki detyrë dhe obligim, veç farzin e ki detyrë dhe obligim, ama shife sa humë, 5415 recate i humë, nëse ti nuk i rinë gati namazeve vullnetare gjatë ditës, humë se vapet më dhaja, humë gradat e lartë në gjenet, për ato 12 recate, për nga meri sallallahu aleyhi vesellem tha, Allahu ja jep një palat në gjenet. Në rëfen Ebu Abdurrahman Theubani, shërbetori pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, i cili thot, kam dëgjuar pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam duke thonë, alejke bi kethreti sujud, bën sa ma shumë sejde që mundësh me bo, pse, fa inneke len tezgjude lillahi sejdeten, illa rafa'aka Allahu biha derajah. Se çdo sejde që ti ja bën Allahu dhu gjelal, me atë sejde Allahu ka me të ngrit ty lartë në gradat e ahiretit, u hatta anke biha khatija, dhe për çdo sejde që ti e bën Allahu me te ka me të fshi ti në gjuna. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi sahihun e tij. Pra porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam paska qenë që ti shtojmë sejdet, se me shtimin e sejdeve e ngrisim gradën ton në ahiret, e ngrisim gradën ton në gjenet. Andaj sahabiju të cilën e mori mali për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke qenë në shtëpinë e tij dhe filloi të andron momentin kur hyn në gjenet, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të jetë shumë lart, e ky do jetë shumë poshtë, e kur do e merë mali me taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam do e ketë vështirë,
ndonë se në Medine aty, gjëherë që e mërte mali për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shkonte në xhami dhe takonte. Tu i mendu këto mendime, shkoj te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasulullah, na këtu në dunjë kur na merr malli me të pa, vi me të shofim shtëpi ose në xhami. Ama isha të mendu kur të hym në xhenet, ti je shumë nalt e najna poshtë, kur na merr malli na me të pa, ku kena me të pa. Atër i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtij sahabiut, a in ala nefsike bi kathrati sujud, ndihmoje veten tënde me shumë sejdë. Pse? Sepse çdo sejdë që ti e bën, Allahu me të të ngrit një gratë. Andaj nëse duam ta dim na çka humbim me shifra, me numra, me matematik, pra ky që ka rezultati 5415 rekate të suneteve të rregullta me vitër dhe me namaz duha i hu besimtari nëse nuk i falë regullisht. Dhe aqë sa nuk falë, aqë sa humë. A nëse i falë, i ka 5415 rekate plus. Përveç atyre rekateve të fardhëve që gjithsesi ato janë shumë matë mëdhaja, edhe matë randa, edhe matë me shpullime matë mëdha të Allahu Dhu Gjelal, por shtoja asaj edhe ketë, atër pa dyshim që ti do jesh shumë lart në xhenet insha Allahu Teala, edhe atëherë do thot do të gëzohesh këtij angazhimi të vogël që ke bën këtë dunjë kur të shijosh ato të mira të mëdha që të ka dhënë Allahu i madh më herët. Pra për ta përfunduar, shifne sa humbin ata njerëz që e lën pas dore kët adhurim tu thon se është sunet. Edhe kjo është gabimi më i madh. Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk pyetnin për adhurimet a janë sunete a janë farze. Ata mundoheshin të gjitha të bëjnë sepse çdo vepër që i afron ata te Allahu dhe marrin shpërblim prej Allahut, ata përpiqeshin dhe angazhoheshin ta bëjnë, edhe nuk hinin mohabetit a është farz a është sunet, pasi që është vepër e mirë dhe ka sevape, kanë për ta bënë. Dhe normalisht e njëjta vlen edhe për gjunohat. Nuk shikonin a janë gjunohat mëdhoja edhe të vogla, po shikonin se kujt i bëjnë gjunohat. Andaj, doshta të ndaj me juve këtë porosi për të zgju vëmendjen ton dhe interesimin ton dhe ambicien ton dhe vullnetin ton dhe të disiplinohemi në kujdesin ton që të falim regullisht sunet e namazit, të falim gjithashtu edhe vitrin çdo mbrëmje, dhe po ashtu të falim çdo ditë minimum nga 2 rekate namaz duha, e shtu të fitojmë krejt të sevape, e inshallah Allahu i pranon prej neve, na shpërblen për të, e pastaj na ngrit në gradat larta në xhenetin e tij inshallah taala. Allahu i shpërblet, po selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.